Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Erdian Fullani do të shkarkohet të njëjtën në seancën e ardhshme parlamentare. Vendimi është marrë pas mbledhjes së grupit parlamentar socialist, e cila vendosi për shkarkimin e kreut të institucionit më të lartë financiar të vendit. Ndërkohë më herët ishte Komisioni Ekonomisë ai që vendosi me vota unanime më 11 shtator shkarkimin e Erdian Fullanit nga posti i drejtimit të Bankës së Shqipërisë. Pas kërkesës së anëtarëve të bordit drejtues, të cilët mban të një shkresë drejtuar kuvendit, kërkonin shkarkimin e Fullanit. Të hënën gjykata apelit vendosi ndryshimin e masës së sigurisë arrest shtëpie për Erdian Fullanin, për të cilën pati reagime të forta jo vetëm në qarqet mediatike, por dhe në ato politike. Vetë kreu i qeverisë Edi Rama është sulmuar dhe kritikuar ashpër lidhur me ndryshimin e masës së sigurisë për guvernatorin Fullani. Me anë të një postimi në rrjetet sociale, kryeministri Rama ju është përgjigjur të revoltuarve, duke theksuar se detyrat e qeverisë janë të qarta dhe se gjyqësori nuk duhet ngatruar me reformat në drejtësi. Ku shkujton se ilaçi për të shëruar drejtësinë e rrënuar nga kanceri i korrupsionit është që kryeministri të bëhet kryeprokuror dhe qeveria të bëhet gjykatë speciale, ose është shumë i paditur, ose është kreti dalmendsh. Kaq në parim, sepse lidhur me rastin konkret të ditës së djeshme, do të duhet një shtjellim i gjerë për të gjithë ata që skuptojnë se si mund të nxirren sytë duke vënë vetullat kur qeveria e shumica parlamentare ngatrojnë reformën në drejtësi, detyrën e pushtetit të tyre kushtetues, me hetime gjykime veprash penale, detyrë pushtetit të pavarur gjyqësor. Rama avion me dufin e tij ndaj revoltuesve duke u shprehur: "As jam zotuar apo kam menduar ndonjëherë se mund të bëhem krye prokuror apo krye gjykatës duke u bërë kryeministër. Koha kur Këshilli i Ministrave apo Kuvendi i Shqipërisë ishin trupa prokurorie gjykatash popullore ka vdekur lavdi Zotit bashkë me diktaturën e proletariatit."